Nement atit et të birit et të shpirti shenjt. Amen. Paqja me ju. Me shpirtin tanë. Të dashur, jemi në këtë situatë jashtëzakonshëm, edhe nëse kemi këto vështësi, me kësaj jemi duke krentuar meshin nga katedralja, sepse Jezusi do të dëgjojnë në ungjill, thotë, ka metje. Jezusi ka etje që të rime ne, ka etje që të vinë në zemërën tonë, ka dëshire të rigjito me ne, e gjenërishtë në këtë kohë shumë të vështirë. E dhe nëse në ndiqë në shtëpirë për mjetë medjave që më falendroj të gjithë, jemi të sigur të se Zoti është me ne, na donë. Ne jemi të fortë, thashtë të djele karuarë, por e delisi ma i fortë, mundë rëzohet, për këta duhet që të kemi kujdes, të lusim i Zotin, Zoti është me ne, të kemi kujdes, të duam njëri tjetrin, e të themi o Zot, mos të bëjë që të naskurajohem në këtë kohë, po të ri me ne, nëse të ri me ne, askush nuk mund të na pengoj, edhe duke qenë të kujdeshëm, e duke qëndruar më shumë në shtëpi, o gjithë të më në shtëpi përveç tyri që kanë dy tyrë për të ecë këtë andaj, për të shëbyrë së murve, të gjithë mund të japim një dorë Zotit që të naliroj nga kjo pandemi. Tashti, si gjithë të më në pendohi për mënkate tona, e themi së bashku, poj rëfehem, hyjë të gjithë pushtetëshë, dhe juve o vëlezër e motra, se kam ka tua shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për fajin tim, për më të madhi fajin tim. Andaj po i porositem se lumes Mari, gjithmonë virgjire, të gjithë engjive, shenjë tërve, e juve vëlezër e motra, që të luteni për mua Zotit të hynë tonë. Hyjë gjithë të pushtetishëm, pas të mëshirë për ne, na i falë të mënkate tona dhe na përcjel të në jetën e pasosur. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, të lutemi.
o hyj autori që do mëshire dhe mirësie, që dëftove se shërimi mënkatareve që ndronë në agjerim, lutje dhe lëmosh, shikoj me mëshire dhe shëbin ton të përvojtur, dhe bëj që ne të cilet ndërgjegja jon në qërton, të ngrihemi gjithëherë me mëshiren tënde. Në për Zotit ton, Jesu Krishtin birin tënde, që me ty do në mbëtëronë në bashkime shpitë të shenjë të hyjë, për dëqit të shekpive. Amen. Lexim për libër të daljes. Në ato ditë, populli hoqi keq për ujë dhe në një kaste kundër Mojsiot. Përse na bërë të dalin për Egjiptit për të na vrarë ne, fëmijët tanë dhe bagëtit tona? Mojsiu ju drejtua Zotit me këto fjalë. Çka të bëj me këtë popull? Edhe pak dhe do të më vrasin me gurë. Zoti i tha Mojsiot, shko para popullit, merr me vete disa prej pleqve të Izraelit. Merre në dorë shkopen, me të cilin godite lumin dhe niso. Ja, unë do të qëndroj para teje për mbi godin lumit dhe niso. Ja, unë do të qëndroj para teje për mbi qetën e Horebit. Ti bjeri shkëmbet e për ti do të shpërthej uji që popullit e pi. Mojsiu bërja shtu ndërsy të pleqve të Izraelit. Atë në vend, Mojsiu e quajte Masa dhe Meriba për shkak të ngrindjes së bijve të Izraelit dhe pse të tunduan Zoti kur than a është Zoti me ne apo nuk. Fjala e Zoti. Falenderojmë. Bëj që ta dëgjojmë, o Zotë, zërin tënë. Përsërisim së bashku. Bëj që ta dëgjojmë, o Zotë, zërin tënë. E janë ti këndojmë, Zotit, ti brohorasim hyjit shëlbuesit ton, ti dalim para me këng falenderimi, ti këndojm këng hareje. Bëj që të dëgjojm, o Zot, zërin ton. E janë i ta dhurojmë, të bijem për mbys para ti, të bijem në gjuni para Zoti që na krijoi, sepse a jeshtë hyjën dhe ne jemi populli kullotës së ti, grigja që a je rua. Bëj që të dëgjojmë, o Zotë, zërin tënd. Dëgjoni sot zërin e ti, mos e bëni zemrën tuaj gur, por si në meri, por si në ditë masës në shkretë tirë. Uretri tuaj më vunë në sprov, më provuan me gjithë se i kishin parve prate mija. Bëj që të dëgjojmë, o Zotë, zërin të. Lexim prej letrës së Shën Palit apostull drejtuar Romakëve. Vëllezër, të shfaqësuar me anë të fesë, jemi në paqe me hyjin në për Jezu Krishtin, Zotin ton, në për të cilin me anë të fesë fituam hirin, në të cilin tani jemi dhe me të cilin mburremi, sepse shpresojmë se do të kemi pjesë në lumturinë e hyjit. E shpresa nuk turpron, sepse dashuria e hyjit u ndikua në zemrat tona me anë të Shpirtit të Shenjtë që na udhërua. Dhe një mend
ndërkohë kur ne ishim të pafuqi, Krishti në kohën e duhur vdiq për bakçit. E pra, vështirë do të pranon të kush të vdes për njëri të drejt, ndoshta për ndonjë njëri të mirë, ndo kush edhe do të merë të guxim të vdes. Por hyje dëftoj dashurinë e vetë kundrejt nesh kështu. Ndërsa ne ende ishim katar, Krishti vdiq për ne. Fjala e Zotit. Falenderoj hyjin. Zotri, ti me të vërtet je shëlbusi i botës, na jep ujë të gjallë që të mos kemi më etje. Lavdi ty, o Krisht, breti lavdi së amshuar. Lavdi ty, o Krisht, breti lavdi së amshuar. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Leximi i Unjedhit Shajit sipas Gjonit. Lumturit të qoftë ty, o Zot. Në atë kohë, Jezusi arriti në qytetin e Samarisë që quhet Sihar, afër pronës së Jakobit, e cilën ja pati dhënë Jozefit të birit vet. Aty ishte pusi i Jakobit. Jezusi i lodhun nga udhëtimi, ul të ri në gryken e pusit. Ishte kundrreth orës 6. Një grua nga Samaria erdhi me nxjerr ujë. Jezusi i tha, "Më jep të pi." Nxënësit e tij kishin shkuar në qytet me ble ushqimin. Samaritania i tha, "Si, ti që je judeas, kërkon ujë prej meje që jam samaritanese?" Sepse judejt nuk marrin e japin me samaritant. Jezusi përgjigji, po ta dish e ti çka të dhuron hyi dhe kush është ai që të thot me jep të pi, ti vetë do të lypshe nga ai dhe ai do të jepte ujë të gjallë. Zotni, i përgjigji gruja, ti s'ke as me çka të nxjerrësh e pusi është i thellë. Nga pra mund të kesh ujë të gjallë? A mos je më i madh se aty ynë Jakobi që na dha këtë pus, piu vetë prej ti, si edhe bijtë e ti e baktitë e tia? Jezusi i përgjigji, kushdo që pin këtë ujë përsëri do të ketë etje, kurse kush do të pi ujin që unë do t'ja jap, kur ma nuk do të ketë etje. Madje uji që unë do t'i jap, do të bahet në te burim që rjell në jetën e pasosur. Po i thot gruja, Zotni, me jep asi uji që të mos etem ma, e të mos me duhet vi këtu të nxjerr. A i tha, shko, thire burin tanë dhe eja këtu. Unë nuk kam burë, i përgjigja jo. Mirë the, ja këthëu Jezusi, s'kam burë, sepse i pate 5 bura, e ky që ke tani nuk është burë jotë, folet vërtetën. Zotni, vijoj gruja, po sho se je profet. Etni tanë adhurune në këtë malë, kurse ju thoni se një Jeruzalem është vendi ku duhet bëhet adhurimi. Jezusi i tha, më beso mu o gru, po vjen koha kur nuk do të adhuroni atin asë në këtë malë, asë në Jeruzalem. Ju adhuroni atë që se njihni, ne adhurojmë atë që e njohim, sepse shëlbimi vjen prej judejve. Por po vjen koha, e tani ashtë, kur adhurusit e vërtet do të adhurojnë atin në shpirt e në të vërtet, sepse ati kërkon kësi adhurus të tjilë. Pyji ashtë shpirt, dhe ata që e adhurojnë duhet të adhurojnë në shpirt e në të vërtet. Gruja i tha,
e di se do të vijë Mesia që quhet Krisht. Kur të vijë, ai do të na zbulojë gjithçka. Jezusi tha, unë jam, unë që po flasë me ty. Ndërkaq arritën nxënësit e ti dhe u çuditën që po fliste me një gru. Por se prap askush nuk e pyti çka do, ose pse po flet me te. Gruja e la enën dhe shkoi në qytet. U tha njerëzve, e jani e shihni njeriun që më tregoi gjithçka kam bën. A mos është ky Mesia? Ata dolen prej qytetit dhe u nisën tek ai. Ndërkaq nxënësit po e lutnin, Rabi, ha. Ai u tha, kam për ushqim një gjallë tjetër që ju se dini. Nxënësit e pyetën njëri tjetrin, a mos i solli ndonjësh ushqim? Jezusi u përgjigji, ushqimi jem është të zbatoj vullnetin e atij që më dërgoi, ta kryj veprën e tij. A nuk thoni ju, edhe 4 muaj e që e korja, që unë po ju tham, çoni sytë tuaj dhe shikjoni, arat u zbardun për korje. Tani më kurtari po e merr pagën dhe po mlad frytin për jetën e pasosur, që mjallësi e kurtari të galdojnë së bashku. Në këtë gjahë vërtetohet fjala, njani mjell e tjetër kush kor. Unë ju dërgova të kor një atje ku ju zderdhët djerës, të tjerë të mundunen e ju trashëgut frytin e djerësës e tyne. Shumë samaritan për ati qyteti besunën në të, për shkak të fjales e grus që dëshmoj në tregoj gjithka kam ban. Por pra, samaritan të erdhen të kaj, ju lutën të ri të ata. Jezusi najti ndërta dy dit. Por shumë ma te për njerës besunën te, për arsyt e mësimit e ti. Grusi thoshin, tani nuk besojmë vetëm se na tregove ti, vetën e gjume dhe e dim se me të vërtet është shëlbusi i botës. Fjala e Zotit. Rabi të kjoft, ty o Krisht. Përfëtuar Jesu Kristi, gjithmonë e jetës, të dashur me start, të dashur vëlezër e motra, që në ndihmë se përmjet medjave, Radio Maris, medjave të ndryshme, televizore nga Shkodra, Facebooku, është vështirë të flasësh kur stolat janë të zbrazura, por leximet që sot e kemi dëgjuar, në ndihmojnë shumë, edhe në kontekstin socërore që jemi duke jetuar ju vetëm ne në Shqipëri, po në mbarë botë. Ju mund të shikoni se dikush ka marrë jo shumë seriosisht rreziku i pandemisë, dikush është duke vujtur më shumë, dikush është duke marrë masat, do të thënë se nuk ka kombe, o ka shumë kombe që janë prekur nga ky virus i të mërshëm. Shpesoj e delusim i Zotin që shkencëtarët të arrin të gjejnë ilaçin për të luftuar si gjithmonë, por kërkohet pa kohë e kërkohet edhe shumë durim nga njanë. Nga tjetër do të ne bashkëpunojmë me Zotin, sepse ne kemi një shprehje, ndihmohu se Zotë të ndihmon. Në fund e meshës para bekimit do të i rikujtoj disa këshillat që na ndihmojnë për të jetuar të qetë, sa ishte mundur, për të mos jetuar me panik, edhe të si pak me guxim e me shpresë. Kemi kaluar shumë vështërsi, shumë problemet, edhe Zoti na ka forsuar kurrizën shpirtërore, njerëzore, moral, edhe për të te kaluar këto momente të vështira. Edhe në ndimonë fjala e Zotit, Libri i Daljes, ka është shumë i qartë. I populli izraelit është mirakullisht u shpëlqyrua nga sklavëria në Egjipt, por në shkretë të tjerë nuk ka pasur komoditetet ato të pakta që kishte në Egjipt. Si për shembull sot
në kemi të gjua që ankoheshin për mungesë e ujt dhe sot në shkët të tjere nuk ka ujë sot edhe me puset të thella me këto mjetet shkencore arrijet në zjarën dhe ujë nga 200 metrë në tokë atëherë nuk kishën këto mjetë atëherë ankohen o mojësi ju pëse në kele jua të vëdesim në Egjipt kërë në shkët të tjere kërë në Egjipt kishëm gjithka kishëm qep, hudra, kishëm ujë me bolek, këtu s'kem jasë. E i mjeri i Mojsiju shkon të këzoti, oto zotë, ti më këtë në këtë dëdyrë, që të udhejtë që këtë popullë, jenë pa ujë, a shes janë kohet. E zoti, i cili, thotë të Bibla, kur nuk është shkurtuar Dora e forte ti e bukur kjo shpreje Dora e forte e Zotit nuk është kushtohet të kur Asot Por ne do të ndimojmë Zotit themi Atere ka thënë mere shkopin Edhe Thirë krepleqët E ajde Ka shkuar afrë një gur Si godet këtë gur Si me këtë shkopë ti Ke hapur dhe dikuq E ke nikaluar në zal kështu duke goditur këtë gur do të keni ujë me bolek e kështu ndodhit do të thënë që dora krahu i fort i Zotit u shfaq edhe një herë në këtë mënyrë kanë të gjithë kanë u kënaqën a ishte Zoti me ne apo nuk ishte kështu kanë mbaruar libri leximi i parë në një të pyetje mund të bëjsh me dhe ne por përgjigje ne kemi atë pyetje që keni bërë të dashur në kohën e komunizmit diktaturë me gjithë problemet që keni pasur vështërsi, torturat atëherë a Zoti është me ne o nuk është me ne edhe në atë kohë Zoti ka qenë me ne me ju e me ne e me gjithë popujt të qëvuajn edhe duke bërë mrekullin e ujt ka të regurë dhe njëherë që Zoti është ka qenë me popullin Izraelit edhe sot është me ne si është me ne sot ju jenë duke ndjekur edhe në Shqipëri kemi këto shpesho të mosërrit e numër infektuarve kush i shërbejnë këtyre të infektuarve i shërbejnë njërzit e Zoti da ndimonët për mjetë njërzve e kështu është gjithë mund si Jesus i ka thënë gjithë ka që për keni bërë të tjerëve, ma keni bërë mua. E Zoti është afrë, atyre që vuajnë, edhe afrë atyre që ndimojnë. Unë gjilli që kemi të gjuar, ishte shumë i gjatë, unë nuk shëllojt, ashtë i kemi kokë bollë në shtëpi, mund të marmi të njëherë, edhe unë gjilli në dore, mund të rilizojmë këtë unë gjillë shumë i gjatë, për të komentuar kërkohet e shumë kokë. Por, unë disa reflektime të vogële, dëshurë të them, për të treguar sa është i madhë Zoti sa është i madhë Zoti Zoti në gjarje në dodë dhe Samari e Jesusi i cili është birihio të gjallë do të kaloi nga Judea në Galile e kaloi nga Samaria Samaria është krahien e mesme e Palestines e sotme e o Izraelitë është mos krejon probleme politike e atere e arrin afrë një pus Jakobi kishte blerë në tokë kishte bërë një pus shumë të pus Jakobi një pus shumë i thellë për që ka qenë ujë shpëtimi për njëzit për ata për banorët e për shtegëtarët nërë gjashtë jo gjashtë si e kuptojme ne në gjashtë nërë gjashtë në kogën e latineve dhe më thënë në gjekët e fort nga ora 12:01 do më thënë në kogën e vapë dhe fort e shfarë ndodet Jesus i afrohojt këti pusi edhe në të kogë afrohojt vire dhe një grue një samaritane vetëm pse në të kogë në kogën e gjekët askosht nuk leviset e kjo grue vetë shkonë për të mbushër ujën për shtëpinë e vetë përse nuk ishte fytyrën për të shkuar kërishë njëzë tjere
por Jezusi, kur afrohet, çfarë bën? Ka një pedagogji shumë të fortë. Duke ditur se ishte ndaluar në fakta jo ankohet, si ti jude kërkon ujë mua samaritane, e jam e femër, jam e vajzë, si guxon. Pikrisht Jezusi fillon me një për të hyrë në zemën e kësaj grue, thot, a ke ma je për pak ujë? Një burë që kërkon ujë një grue, për ullet. Kjo për ullet ka bërë që të hyrë në zemën e saj, e kështu fillon dialogu. Përstaj fillon, ditë të mënë Jezusi, thot, mirë, ti më do t'japë që pak ujë nga pusi që ka bërë Jakobi, po nëse ti do të njohëshë atë që jetu ke forë me ty, do të njohëshë vetën, do të jeshë ti që më kërkoshë një ujë që do të shuaj etje për gjithë të monë. E kjo grua kuptonë që Jezus fletë për ujën, ujë që është në pusë. Pastaj, kërë i hapë në sytë këtë saj grua, kërë Jezus i thotë, shiko, shko në shtëpi, merë burin, e ajde e flasim së bashku, bisedojmë. Thos, kam burë. Jezusi, duke qenë nëse shtë birihiu të gjallë e njefën, zemrën e saje dhe zemrën tonë, zemrën ti me zemrën tuaj të dashur, thot, s'kam, e shtë vërte se s'ke, se se atë të ke pasur 5 burë, atë shë ke nuk eshte burit. Atërë të je profet, ti e një që në më të Zotit lexonë mendjen time e din. Atëherë më tërgo, ku do të lusëmi Zot? E kështu fillon biseda teologjike, filosofike. E Jezusi hyrë në zemrën e kësaj gruje. Atëherë shikojmë, Jezusi ka etje. Por edhe kjo gruje ka etje. Jo etje fizike, ka etje dhe ka nevoj për të qenë qiruar nga gjithë jeta i saj të shkatëruar. Fati se ka pasur 5-6 të burra, të gosë nuk ka qenë një njëri i mirë, por vetëm Zoti gjykon. Dhe duke vujtur, ka kërkuar shpëtimtari, ka kërkuar njëri që të ndihmoj, të liroj. Duke biseduar, unë gjili nuk e thot, s'ka në pire më, duke se s'ka në pire më. Nëse duke biseduar, e kësi ka përgjigjë Jezus i apostojt, kur janë këthire, për të ishën shkuar në qytete për të blerë bukën, tha, s'kam hangër, s'kam nevoj për bukë, se buka ime është me bërë vullnesin hyut, e duke që në këtu, duke munguar ju, u duke bisduar me këta gruje, unë kam realizuar misionin tim, kam qenë shpëtimtar për këta gruje. E kjo gruje, shkonë me njëherë në fshatë, dhe bashkëfshatarët, shikoni, se sta në fundë, nuk më dëzja se Jezusi zbulohet, unë jam Mesia. Dhe Samaritani ishë në pritër Mesis. Shikoni, gjeta Mesin, se më ka të regua gjithë ka që ka bërë unë. Vetëm një njëri Zoti mund të dinte këto gjera. Njërësit shkojnë e flasin, mbetën e manitor, e thonë, o Jezus, rri me ne. Jezusi qëndroj, thotë në gjoni dy dytë, qëndroj, e në fund dhe shfarë ka ndodur, se këta njërezit u kënaqën, jo vetë se kanë karura kohën, kanë takuar të tërguarin e atit. Jezusi, Mesia, i dërguarit atë që është shpëtimtari, e në fund dhe në këtë dëshëmi, o gruje, faleminderit se ti ke takuar para nesh Mesin, e faleminderit se ne edhe ne kemi takuar të ashti, ne besojmë, jo vetëm për fjalet e tua, po i besojmë se e kemi spruhuar vetë, që Jezusi e shpëtimtari i botës. Të dashu, sa është bukur kjo fjale për fundimi i kësaj pjesë e unë gjithi që kemi dëgjuar sot, historinë e Samaritanës. Jezusi erdi për të na shuar neve etjen. A i ka etje për ne, e ne kemi etje për te. E në këtë kohë, kemi etje për lirin, kemi etje, ndoshta njëri u mundë lodhe të rinë në shtëpje, dhe sa këpo ke filluar, mosë mërzitëni.
ne lusemi Zotë se jemi mirë, do të lusi për ata që janë, nuk janë mirë, që janë infektuar, por së bashku mund t'ja dalim, duhet t'ja dalim, Zotë jeshtë me ne, Zotë jeshtë petintarë ynë, Zotë ka nevoj për një dorën tonë që të kapërsejmë këtë momente për të esosh me shpresë. Edhe momentet ku do të bëjmë këngimin, të dashë besintarë që jemi ndishëm për mjetë medjave në shtëpi, mund të bërë një këngimin shpirtëror. E Krishti do të vi në zemrën tue, a do të vi për t'ju shuar etjen, për t'ju ngi, për të qenë buke jetës edhe për juve, dhe se sot nuk mund të merë një këngimin, atë e thonë jo Zotë, eja në zemrën tonë, në shtëpin tonë, mos u largo, e rri me ne. E Jesusi, si ka qëndruar dy ditë në Samari, duke me këta njërësit, kështu, a e qëndroj një vetë një ditë, do qëndroj qitë monë me ne, sëse a i erdi për të qënë me ne. E kërshia e Zotë, sot të Bibla, është të jetoj në mesë njërësve, të jetoj me ne. Kështë urimi që bëjtë gjithëve, që Jesusi të vi në zemërën tonë, në shtëpin tonë, në shtëpin tuaj, të rrimë me ju, të jetë shpresa, forca e guxim. Që fëduar Jesu Krishti. Gjithmonë e jetës. Tash t'i bëjmë punë e fes. Besoj në një hytë vetëm, ati në gjithë të pushtetëshëm, krijuesin në qiellet e të tokës, të gjitha sendeve që shihen, që nuk këshihen. Besoj një Zotë vetëm, Jesu Krishtin, një të vetëm në birin e hytë, lindur prej atit para të gjithë të shekujve, hyj prej hytë, dritë prej dritës, hy vërtet për hy të vërtet, i lindur, jo i kryuar, i një qënë shëmijatit, në përmjet të cilit janë kryuar të gjitha sendet, a i për ne njërezit dhe për shpëtimin ton, zbriti i preshjel, e u mishruar të vërty të shpiti shaj, pre Virgjëris Mariu, dhe u bëj njëri, u këshëzua për nene në ponë si Pilat, soj dhe varosë, dhe unë gjallë të tretë në ditë si pashkrimeve, e unë gjitë në qjelë, dhe rrinë të djathët e neatit, dhe për sëri do të vi me lavëdi, për të gjukuar të gjallë të vëdekurit, e mbretëria e ti do të ketë mbarim. Besoj në shpirtë të shenjë, që është të zotë i jetë dënës, që rjetë prej atjet të prej birit, që me atjen e me birin adorohet, laudrohet, që foli me jam të profetëve, edhe një kishtë vetëme të shenjte katolike dhe apostolike, dëshmoj një pakëzim të vetëm për falje në mëkatëve, presë në gjallje të vëdekurve dhe jetën e pastrosur. Amen. Vëlezër e motra, sot e Jesusi ofrohet si uj gjallë për etjen tonë. Pasi kemi pranuar fjallën e Zotit me përvitëri dhe besim, ti drejtoj lutjen ton, duke thënë, dhe gjojë o Zot, lutjen ton. Dhe gjojë o Zot, lutjen ton. Por kishëm që të jetë kujdeshme për të ofruar edhe sot dhuratën e mrekullueshme, dhuruar nga Krishti Samaritanes, të lutemi. Dhe gjojë o Zot, lutjen ton. Por të gjithë njerëzit që të ndjehen të tërhequr nga Krishti, burimi jetës dhe i lumturisë së vërtet, të lutemi. Dëgjoj, o Zot, lutjen tonë. Për shëndetin e të gjithë atyre që janë të infektuar nga koronavirus, që në vendin tonë dhe në të gjithë botën mos të ketë vdekje, por në mbush me shpresë e besim se jeta është më e fortë se vdekja, të lutemi. Dëgjoj, o Zot, lutjen tonë. O Zot, në liron nga frika, stresi dhe ankthi. Ngushlo familjarët e të prekurve nga koronavirus. Jepu urti ullheqësve të shtetit, dhurojo energji dhe fuqi mjekve, infermierve dhe vullnetarve. Të gjitha ta që janë dobësuar në fe, mbushi me shpresë dhe gëzim, që të besojnë fuqishëm, se ti nuk në barktis as njëherë, të lutemi. Dhe gjojë o Zot, lutjen tonë. Zot i mirë, sot bota ka nevojë për më shumë dëshmitarë që shpallin të vërtetën e ekzistencës tënde. Thirr nga mesi i popullit të rinj dhe të reja,
të cilët me guxim I përgjigjen thirrjes tënde për jetën meshtarake dhe rregulltare të lutemi. Dëgjoj, o Zot, lutjen tonë. Në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Të një vëllezër e motra që flia ime dhe juaja të dale për qyëshme para hyjt atë të gjithë të pushtetëshëm. Sot je prano firin për i duarve të tua, e dalë për lavë dhe lumëturit e emrit të ti, si edhe për dobin tonë dhe të marë kishës e ti të shëjtë. Në mëshiren tënde, me anën e kësaj flie o Zot, na i falë fajet tona, e na je për forës të ti falim e dëne vëllezërit tanë. Në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti, qoftë me ju. Dhe me shpirtin ton. Ti lartësojmë zemrat. Kemi të Zoti. Të falenderojmë Zotin në hyjnë ton. Ashtë punë e denjë dhe e drejtë. Për një mendë, është punë e denjë dhe e drejtë, është dhe tyra jonë dhe borim shpëtimi, të të falenderojmë gjithëmonë e gjithë kundë. Ty o Zot ati shenjë të hyjë gjithë të pushteti shundeja më shuar Në për Krishtin Zotin ton A ndërsa po kërkon të presa maritanes uj I falja saj dhuratën e fes A I më fort ishte jetur për fene saj Që të ndizde në të zjarin dashurisë hynore Pra nda jetë ne po të falenderojim E bashkë me engjit po e këndoj fushin të ande duke thënë Hosanna në lartësi që more E kuar kjofta I që vjen në emër të Zotit Hosanna, Hosanna, Hosanna në Shemore Hosanna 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 Në lartësi Shemore Me të vërtet Je shenjë të sot Burimi që do shenjë të rije Ty pra po të lutemi Shenjë të roj këto dhurata Me hirin e shpirtin tënde
që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jesu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranonte mundimet, mori bukën, të falenderoje Theu, u adhanzën në svetë vetë dhe i tha, merëni e hanni të gjithë prej këti, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi u kryedar ka morje dhe kelkun për sëri të falenderoj, u adhanzën në svetë vetë dhe i tha, merë një epini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakutim, i beslidje sredet amëshuar, që do të derdet për ju e për shumë njërës për faljen e mëkateve, bajni këte në përkujtimin tim. Misteri i fes. Kumtojmë vdekjen tënde, o Zot, shpallim gjalljen tënde dhe presim ardhjen tënde me lumturi. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e gjalljen e birin tënde, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të shëndrojmë para teje të të shërbejmë ty. Po të lutemi me për vujtëri që shpirt të shejtë të nga bashkoj një trupë të vetëm, të gjithë ne që o marrë një pjesë në korpin në gjakun e Krishtit. Letë binë me në Zotë për kishën tanë të shpërndarën e kataran të botës, për sosën dashni bashkë me papën ton Francesku, me i peshmi ton Angjërën dhe me gjithë klerin tanë. Letët bjenë me në dhe për vlezni tanë e motra tona, të cilë pushunën me shpresë të ngjalljes, edhe për gjithë ata që vdiqën në mshirën tane, pranoj edhe ata në dritën e ftyrës sate. Po të lutë në aki mshirë edhe për ne gjithë, që të bana pjestarë në jetën e pasosun, me të lumin Mari Virgjër Hylinse, shajtin Shnazefatin e saj, me shajtit apostuj, me gjithë shajtin, që gjithëherë pëlqyën që të mandojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tanë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o atë hygjë të pushtetëse, në bashkim e shpirti shejt, të shoshton dere lavdi, par të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Edhe nga shtëpituaj, themi së bashku lutjen që nga ka mësuar vetë Jezusi, duke drejtuar Atit për çdo nevojë që kemi e që të na liroj nga këtë pandemi. Aty ynë që jenë në qiell, u shenjtërofte emri yt, adër bretëria jote, u bëftë udhëneca jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë faje tona, si i falimi ne fajtore tanë, e mos në letë të bje në të ndim, por në liro nga i keqi. Në liro, po të lutemi o Zotë prej dhe gjitha të këqijave, dhe për mirësin tënde në jepë pache në ditone, nësa jetë mëshirë sate, do të lirohemi për gjithë monë prej mënkatit, do të jemi të sigurt për që do të rëbullimi duke pritur shpresën e lume ardhjën e shpëtimtarin ton Jesu Krishtit. Jo, Zot, je mbret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je lumtur namshim. O Zot, Jesu Krisht, ti u ke thënë apostujt e tu, po ju lë paqen, po ju japë paqen time, mos i shikomën ka të tona, por fene kishën sate, jepja sa i si pasë vullnetin tënde, paqe dhe bashkim, të qjeton e mbretëron në shekvi të shekvive. Amen. Paqa e Zotit, që o gjithëmonë me ju. Dhe me shpirtin tëndë. O qenë qi, ti që
përshyn më katët e botës, ki më shirë për ne. O qëngji, ti që shyn më katët e botës, ki më shirë për ne. Ja që në gjihiut, ja i që shlyje mënkatet e botës, luma ta që janë të thirë për goshtin e qengjit, o Zot, nuk jam i denjës të marë pjesën të rjezën tënde, për thuaj një fjalë të vetme, e shpirti im do të shërohet. Tani të dashur dëgjues, me të gjithë ju që nuk keni mundësi ta merrni kungimin në mënyrë sakramentale, ju ftoj që së bashku të bëjmë kungimin shpirtëror. Jezusi im, besoj se i praninshëm në të shëtrueshmin sakrament, shpresoj në ty dhe të dua mbi gjithçka. Nga dashuria që kam për ty, pendohem me gjithë zemër për të gjitha mëkatet që kam bërë, dhe po të premtoj se do të ruhem prej çdo mëkati. Shpirti im të kërkon, mirë po pasi që tash nuk kam mundësi të marrë realisht në të shëtrueshmin sakrament, eja tek unë të paktën në mënyrë shpirtërore. Jezusi im, po të adhuroj si kur të ishe vërtet i praninshëm me trupin tënd të jetë shenjtë në shpirtin tim, dhe po bashkohem plotësisht me ty, mos lejo që të ndahem asnjëherë prej teje. Bekimi yt i shenjt, zbrit mbi mua dhe mbet për herë me mua. Amen. Të lutemi. Duke e marrë pengun e misterit i qellore, dhe të ushqyer me bukën e epërt, dhe pse ende mbi tokë, me përvitëri, po të lutemi o Zot, që çka po kryet në ne në trajtet të misterit, të plotësohet me veper, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Amen. Të dashur, me shtatë dashur lezre motra, para se të mbaroj me bekim, ndjej në ndërgjegjentimet ju kujtoj disa gjera për të edhe këshillat për të kapërcyer këtë moment pak të vështirë. Janë gati si udhërimet, kam nëndë pika të shkurta, por që të lexoj shpejt. Duhet ta fëmin tënde, por si vetë vetën. Qëndro në shtëpi. Kështë
urdri par, o kësili par, qëndronë në shtëpi. Eshte një sakrificë I dytë, I madhë njërzore dhe ekonomikë, por eshte dashuri ndaj vetes dhe ndaj të tjerëve, dhe ndaj atyre më të dobët. I treti, evito të takoshe njërzit, të mos e dëmtosh askënde dhe të mos e jeshe dëmtuar nga askush. Eshte një dashuri reciproke. Rinë në shtëpi I qetë, sa është mundur, pa panikë. Kalojnë kokën duke dialoguar, duke lutur rozarin, duke lugitur me fëmijët, duke lexuar televizori, por edhe duke ndjekur pastaj me shenjtë që mund të ndiqë për bjetë Radio Marisë në orë 7:30 në mëngjes dhe në orë 17:00 të pasdrekë. Të dashur, le të mbrojmë vetëm me maskën kur nevojitet, pa afruar shumë të tjerëve e me duar të lara. Sa më shumë do të jemi të rept për të respektuar normat, ka që më shpejt do të mbyllet kjo epidemi. Kështu na thonë, e ne do të zbatojmë këto normat, do të dëgjojmë. Kërkohet të dashur shumë durim dhe lutje. Të lusi për ata që janë prekur nga virusi, e të shirohen, dhe për ata që në botë të tërë kanë vdekur, Zotit e ketë mëshirë për ta, e dhe për ne që jemi ndë gjallë, shala, të mos na prekë këtë sëmundje. Unë në mbarim, unë siguroj lutjentime, lutjenton, se kishë, përveç falenderimeve të mëdha, juve e atyre që punojnë në sektorin e shëndetësisë, në spitalet, në ambulatore të ndryshme, dhe të gjithë atyre që janë detyruar të lëvizë të punojnë për ne, për të mirën tonë dhe për të na mbrojtur. Të dashur, lutemi Zotin që të na lirojë nga pandemia. Edhe ja besojmë këtyre këshillave Zotit, edhe martirëve tanë në natëreset e Zojës Mari, e para bekimit thebnit fare Mari, për ne e për gjithë kombin ton, për ata njësi që në mbarë botë janë duke vujtur e që Zotë të najrojë nga kjo pandemi. Të fale Mari, hirë pëllote, Zotë me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar shujti barku të të Jezus, Shëtja Mari, nana të Zotë, luto për ne më katënorë, ta shtë e filë, për të Zotë. Zotë i qoftë me ju, dhe me shpirtin tënë, ju bekoftë të hygjit të pushtetëshëm, ati, e birit, e shpirt të shenjtë. Amen. Ne më të Zotë të shkovi në paqë. Falenderojmë hynë. Tecim, me guxim edhe me shpresë. Qoftë futur Jezu Kristi. Gjithmonë e Jezus. Falenderit të juve këto të pranishëm. Un beso hoy se hash ye zot na chiel
për mua u dënuar.